Me këtë vetur të viteve të 90-ta, bëri mijëra kilometra. Donë se vjetruar, shpresa Alimi nga Prishtina është detyruar të vazhdoj të shfrytëzoj atë për shkak të shpenzimeve të vogla. Harxhon pak, tura ndikon mas shumë ti. Ndotin e ajrit, veturat e vjetra, kirët e mdoja që kanë lidhja në veturinave. E automjetet e amortizuara, si kjo që emitojnë gazra janë njëri ndër faktorët kryesor të ndotjes së Prishtinës. Kështu konstatoi Instituti GAP duke u bazuar në një hulumtim të vitit 2014, sipas të cilit numri I veturave të vjetra është në rritje. Dhe në studimin ton kemi parë se veturat e vjetra në Kosovë janë një ndër shkaktarët kryesor të ndotjes së ambientit në vendin tonë. Një arsye e cila ka ndikuar në këtë aspekt është rritja e masatare së vjetërsisë së veturave në Kosovë, dhe kjo ka arë si pasoj e heqës së limiteve për importin e veturave nga ana e qeverisë. Mehmeti kritikoi kompanitë e kontrollimit teknik të automjeteve, të cilat nuk po mohasin lirimin e gazrave nga automjetet siç parashihet me udhëzim administrativ. Qendrat e kontrollave teknike, të cilat e kanë për detyrë të kontrollojnë secilën vetur nëse I plotëson standardet e lirimit të gazrave, ato fare nuk e bëjnë një kontroll të tillë, që më kupton se vetura e cila është 40 vjet e vjetër me veturën e cila është e re, paguajnë të njëjtën taks të ambientit dhe kalojnë në për të njëjtën procedurë të kontrollit teknik dhe ky është një gabim I madh I cili po na kushton me nivelin e lartë të ndotjes në vendin tonë. E ndotësit më të mdhenjë si pas qytetarve, vazhdojnë të mbesin termocentralet. Përdorimi shumë të makinave, prania e termocentraleve, pastaj mos përdorimi mjeteve alternative, këtu shkaktojnë, më thonë, ndotjen e shumë të ajrit. Edhe zhvillimi punimeve në ndërtimtari dhe mbeturinat janë faktor që po ndikojnë në cilësinë e ajrit. Aq më tepër kur kryeqyteti nuk ka një deponi të vetën. Pa sigurisht, do janë të rrezikshme, ka përbëmje, ka vujna, vuj nuk është tani mirë, ka mandej gjëna që përgjohen, që përdoren e gjen, janë shumë të ne përdoren disa gjëna shumë të rrezikshme, kancerogjene, si që të dëmëstosin. Për dorë dhe në kuzhina një janë 100 vetëdijshëm për atë. Edhe ato gjëra mund të hudhen janë shumë rrezikshme edhe për ambientin dhe për shëndetin. Por për përmirësimin e kësaj gjendje, përveç se kërkohen masa nga institucionet përkatëse, dikush kërkon që edhe vetë qytetarët të jenë të kujdesshëm. Dhe me përdor më shumë mjete alternative si bicikletat apo diçka që nuk lëshon gazra inerte të cilat e dëmtojnë organizmin edhe e dëmtojnë ajrin. Pastaj me përdor më shumë burimet energjisë alternative edhe jo këto cilat janë domethënë me lënd para eficiente me thënë gjell apo me naft se shkaktojnë shumë ndotje të ambientit. Endon se të gjithë ngasësit e veturave paguajnë një taks ekologjike, këto para nuk grumbullohen në të mirë të ambientit, kjo për shkak se shuma derdhët direkt në bugjetin e Kosovës.